Më herët në fshatin Golem të Shkodrës ka pasur një plagosje me armë zjarri. I plagosur ishte identifikuar nga policia si Renaldo Kola, ndërsa autori i këtij krimi është Mario Kroni. Me kolegën tonë Emi Kalaja për më tepër ollësi në lidhje me këtë ngjarje, ndërsa njoftimi i policisë thotë se vijojnë të gjitha hetimet për të zbardhur në tërësi këtë ngjarje. Emi, të përshëndes, çfarë ke mundur të mësosh rreth kësaj plagosje? Në çfarë kushtesh ka ndodhur ajo? Përshëndetje edhe një herë, ndodhemi në fshatin Golem të Shkodrës, aty ku është regjistruar dhe plagosja ndaj 26-vjeçarit Renaldo Kola. Mësohet që në konflikt kanë qenë disa persona, pjesëtar të dy familjeve, megjithatë fillimisht ka patur përplasje verbale dhe fizike, është qelluar në ajër, më pas është plagosur pikërisht Renaldo Kola. Policia ka identifikuar dhe ka vënë në ndjekje tashmë Mario Kroni, si autor të kësaj ngjarje. Ajo që ka dihet është se këto dy familje janë fshin në njëri tjetrin, ndërkohë që mendohet që konflikti ka ndodhur fillimisht për arsye banale. Si që thash dhe në këto momente, personi autori i kësaj ngjarje pikërisht Mario Kroni akoma nuk është vënë në prang nga policia e Shkodrës, e cila përmes edhe grupit hetimor edhe forcave të policisë po ushtron kontrole në të gjithë zonën për të mundur të vendosë në prang pikërisht autorin e kësaj ngjarje. Ndërkohë sa i takon shëndetit të plagosurit, mësohet se ai është ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Të dhënat nga vendngjarja flasin për dy automjete të cilat janë të parkuara, me sa duket konflikti ka mund të ketë ndodhur edhe në momentin që ato lëviznin me automjete dhe më pas i kanë lënë të parkuara keq në këtë rrugicë të lagjes të fshatit të Golem, dhe me sa duket ka nisur një konflikt. Fillimisht mësohet se kanë qenë disa persona të përfshirë në konflikt dhe më pas konflikti është zvogluar në pikërisht brenda mes autorit dhe të plagosurit, pikërisht 29-vjeçari Renaldo Kola dhe autorit të kësaj ngjarje, i cili është Mario Kroni. Ndërsa mësohet se mund të ka qenë një konflikt i çastit, kanë pasur përplasje të mëhershme këto familje? Çka thuhet edhe nga dëshmitarët e vendngjarjes është se dy familjet qëndrojnë afër njëra tjetrës, nuk kanë patur më herët debate të këtyre niveleve, megjithatë siç thash në konflikt fillestar kanë qenë shumë pjesëtarë të dyja familjeve dhe më pas ngjarja ka degraduar, degeneruar pikërisht në përdorimin e armëve të zjarrit, fillimisht është qelluar, mësohet se është qelluar në ajër dhe më pas në drejtim të 29-vjeçarit. E qartë, Emi, të faleminderit për të gjitha ullësitë në lidhje me këtë rast.